Çdo familje që humb një pjesëtar të saj për faj të punonjësve të institucioneve ligjzbatuese do të marrë një pagesë mujore sa tet fishi pensionit social. Rasti të riut Klodian Rasha i ka shërbyer qeverisë si indicie për të ndryshuar ligjin e sigurimeve shoqërore, ligj të cilit tashmë shtohet një nen i ri. Familja, e cila ka humbur aksidentalisht pjesëtarët e saj si pasojë e veprimeve të kryera gjatë ushtrimit të detyrës nga punonjës të organeve ligjzbatuese, përfiton trajtim të veçantë financiar deri në masën e 8 fishit të pensionit social. Trajtimi veçantë financiar dhe antari që përfiton në emër të familjes përcaktohet me vendim individual të Këshillit të Ministrave dhe financohet nga buxheti i shtetit. Pas akuzave që qeveria ndihmoi në ngritjen e një alibije duke shkruar në aktin normativ për dhënien e pensionit për familjen Rasha termin vdekje aksidentale, ajo është kujdesur të sqarojë pse e ka përdorur atë. Termi aksident, që përdoret në legjislacionin e sigurimeve të kompanive private, u përfshi pikërisht në legjislacionin e sigurimeve shoqërore që kryhet nga shteti si një terminologji e përdorur gjerësisht në këtë fushë. Pra, humbja jetës konsiderohet aksidentale, por jo veprimi punonjësit të organeve ligjzbatuese, pasi kjo i takon organeve të drejtësisë që të përcaktojnë nëse vepra penale është kryer me dashje ose pa dashje, nga pakujdesia, me paramendim ose jo, e të tjerë. Në relacionin që shoqëron ndryshimin ligjor, thuhet se familja e të ndjerit në çdo rast të njëjtë si ai Klodian Rashës përfiton trajtim financiar afërsisht 61.000 lekë në muaj me qëllimin për t'i dhënë një ndihmë me karakter të përhershëm dhe nuk ngatrohet me skemën e pensionit, duke mos e prekur atë dhe njëkohësisht i lejohet të punojë dhe të kontribuojë për pensionet nga skema e detyrueshme.